Përshëndetje gjithëve, mirësevini në studio live edhe ditën e sotme në transmetim të drejtë për drejtë nga ora 17 deri në orën 20. Padyshim në pjesën e parë ndalemi të gjitha zhvillime që lidhen me kampin opozitar, me politikën në përgjithësi, por edhe me drejtësinë, sidomos me komunikimin e akuzave që SPAK i ka bënë një ditë më parë zotit Berisha, por edhe dhëndrit të tij Maltezi. Pikërisht për këtë do të flasim, impakti që do japi në zgjedhje ose në politikë dhe për debatin që ka patur ditën e sotme me zotin Rama dhe kreut të grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi. Vjen në pjesën e dytë me diskutimet për real estate-et, pronat e ndryshme, si ka qenë suria gjatë kësaj periudhe kohe, ndërsa në pjesën e tretë dalemi te një shqetësim që ka patur edhe komuniteti musliman paruar dhe të ndjekim punimet e kuvendit të Shqipërisë që ende po vijojnë që nga mëngjesi i ditës sotme. Pa humbur kohë, kalojmë menjëherë te titull, një përmbledhje e shkurtër me zhvillimet më të rëndësishme të ditës dhe kalojmë menjëherë te të ftuarit ku do bëjmë një analizë të përgjithshme. Sa i Berishës dhe e Marbër Maltezi si të pandehur për aferën Partizani janë bashkuar edhe një ditë më vonë dy të tjerë. Ortakve të Jamarbër Maltezit në ndërtimin e kullave ku fitoj të paktën 5.4 milion euro, Fatmir Bektashit dhe Gjimi Begeja, janë komunikuar zyrta ishtë akuzat, korupcion dhe pastrim parash. Kryeministri mohoi të ketë këtë të ente, mohoi 816 tonët e nisura nga kurum drejta e landës të jenë betje të rezikshme. Në interpelansën me Bardhin, Rama i quajti telenovel politike të kryuar nga goja 7 pengjereve duke në kuptuar Berishën. Kreu grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi ka përdorur disa biseda në Sky për të akuzuar kreun e policisë në Shkodër se zgjodhën bandat në tetor të vitit 2023, por Bardhin e ka nxjerrë bllokë ministri i Brendshëm i cili kujtoi se Sky është mbyllur 2 vite më parë në vitin 2021. Familjarët e drejtues të PD-s përkujtuan 26 vjetorin e vrasjes së Azem Hajdarit. Në ceremoni mungoi e bija Rudina Hajdari, e cila është në SBA. Ajo shkruan me rreshta të ndjera në rrjetet sociale se vendosi ta përcjelli vajzën në shkollë, mbesën që Azemi s'pati mundësi ta njohë. Deputetja demokrate Elda Hoti kërkoi sqarime nga qeveria pse favorizoi Gener 2 në Thuman Kashar dhe izoloi banorët. Ministre Balluku tha se provizorisht do rregullohet mbi kalimin, ndërsa përfundimisht do bëhet rreth rrotullimi në hyrje të Thumanës. Një 82 vjeçare u dhunua barbarisht me shkop nga nusja 43 vjeçare e djalit. Djali i Nazmi e Bucit e dërgoi në spital dhe as nuk lajmëroi policinë. Veprim që bën fqinjë të nesërmen ku urpan të moshuarën me plagë në fytyrë. Sot për 82 vjeçaren po kujdesen mjekët, ndërsa nusja u arrestua për dhunë në familje. Të premte në vendi ynë do të përfshirë nga kushte atmosferike të paqëndrueshme shoqëruar me rreshje shiu, të cilat hera herës do paraqiten në formën e rebeshëve dhe breshrit, do ketë edhe prezencë të herës, ndërsa deti do të ketë dallgë 3 deri në 4 ballë.